Opinioni publik priste në fakt veprime konkrete nga takimi i fundit. Pse jo, siç e thashë pak më parë, sanksione. Ndërkohë, ju në fjalën tuaj thoni se presioni tashmë i ndërkombëtarëve është kundrejt Serbisë dhe presidentit Vučić. Ku e shikoni diçka të tillë, nëse do të ishim pak sa më konkret? Te fjala e edhe e Borrellit, edhe po mendoj e kryeministit gjerman Scholz, edhe te pozicionimi i francezëve dhe italianëve për njohjen e marrëveshjes së Brukselit. Çdo gjë po bëjnë që të jemi në kuadër të deklaratave, nuk përse kemi veprime konkrete, le themi apo jo. Po, ç'është e vërteta, jemi në kuadër të deklaratave, por premtimet nga pala serbe janë relativisht të mëdha. Njëra prej politikanëve të njohur të Kosovës, komunitetit serb, Rada Trajković, sot në një bisedë me një media të Beogradit e kishte pohuar qartë që njohja de facto e Republikës Kosovës e dokumentacioneve të saj, kushtetutës e saj e tjere tjere, ka të bëj shumë më shumë me zgjedhjet në Serbi, sepse pas zgjedhjeve si pasaj do të ecet tutje. Ndërka që si pas mendimit tim, njohja e këtyre dokumenteve nuk qën pesh sa premtimi prapa perdeve i Vučićit për tërheqjen e armatës së dislokuar, njësive të armatës të dislokuar rreth e qark kufive të Republikës Kosovës. Ndoshta kjo është si thush pjesa më e pozitive e ndërhyrjes së diplomacisë perëndimore në Beograd. Pra, ju po thoni se është bërë një premtim nga ana e presidentit Vučić pas kuintave për të rreqen e këtyre trupave? Po, se për ndryshe atë mund të pres fati Miloševićit. Në rast se ai do të bëjë do një aventur të re, gjasat reale janë që pastaj do të ketë ndërhyrje edhe të NATO-s në Serbi dhe fundi i tij do të jetë në ngjashëm me Miloševićit.